Shoqata peshkatarëve të Pogradecit dhe policia i kanë shpallur luftë gjuetisë së paligjshme në liçenin e Orrit. Mbi 2000 rjeta peshkimi që përdoreshin nga peshkatar të paligjshëm për të kapur peshk të llojit krap, klen apo cironka, janë sekuestruar gjatë ditëve të fundit. Aksioni është ndërmarrë për të mbrojtur këto specie ujore, të cilat janë në periudhën e tyre të shumimit. Gjatë kësaj periudhe ndalimi, janë rreth mbi 2000 metra rjeta sekuestruara nga rrojet e peshkimit. Gjatë kësaj periudhe, këto janë rjeta të cilat i flasin kleni, krapi, rjeta cirone, të cilat që prej datës 20 prill ka hyrë në fuqi urdhri ndalimit të këtyre specieve, sepse gjatë kësaj kohe bëjnë shumimin I gjithë bregu i liçenit, sipas shoqatës së peshkimit, po monitorohet për gjatë 24 orëve. Ndërkohë kapja peshkatarëve të paligjshëm mbetet e vështirë pasi krapi dhe kleni e kryen fekondimin në breg. Këto specie kanë në vendin e tyre të posaçëm për riprodhim. Domethënë, kryesisht, jo kryesisht, po është të gjitha speciet që riprodhohen në breg. Këto specie janë tani në këto. Po janë me zona caktuar, duke filluar që nga pjesa e tushemishtit të Starovës, Pogradecit që është më cektin, duke vazhduar deri në zonën e linis. Unë eve si specialista të kësaj fushë, i dimë me dita e me data ku dalin të specie për riprodhim. Gjatë kësaj periudhe në Ohër, lejohet vetëm gjuetia Koranit dhe Belushkës, e cila kryet në thellësi të liçenit.